me deklaratën që ka bërë shumë bujë nëpër rrjetet sociale. Jeni bërë gjëra virale gjatë periudhës fundit kohore në intervista që keni padur në disa televizione, sidomos për çështjen e martesës së përkohshme, kur keni nxitur një lloj debati, por keni nxitur edhe po ashtu edhe shumë njerëz të kundërshtojnë mbi pozicionin tuaj, duke natyrisht duke u pozicionuar kundërshtarët si ose duke ju akuzuar juve për një lloj dekadence shoqërore. Cili është pozicioni përse e takon martesave të përkohshme dhe çfarë janë fakt martesat e përkohshme? Në emër të Zotit të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Paraprakisht, do të thoja një thanje të Naim Frashrit, një shkrimtar, një konformues që unë e admiroj. Gruaja është mëme fëmis, gruaja është zonjë shtëpis dhe gruaja është kreu i shoqërisë. Por këtu isha nalë në një përmisim tuajnë, nga se unë jam vetëm një muslimane që e pasoj Ehli Bejtin, familjen e profetit, nuk jam përfaqësuese e asnjë sekti, shia, apo diçka. Kështu pak të është raportuar, por juve kështu pak të ka pasur edhe deklarata publike nga shumë hoxhallar të cilë publikisht janë drejtuar, me një farë forme... Unë nuk e kanë konsideruar si akuzë, nuk e di, kjo nuk do të thot asgjë. Unë jam përgjithse për ato çfarë them edhe çfarë bëj, po nuk jam përgjithse për ato çfarë të tjerët japin opinionet e tyre dhe mendojnë. Prandaj unë e them ato që jam, unë jam një muslimane që e pasoj Ehli Bejtin, shizmi, synizmi, këto janë doktrina që janë krijuar pastaj, doktrina politike, mund të themi, politiko-fetare, prandaj... Shizmi, synizmi nuk kanë ekzistuar në kohën e profetit. Në kohën e profetit ka ekzistuar vetëm Kitabullah dhe i tretur Resul. Libri i Zotit dhe familja e profetit. Nuk do të ndalemi këtu, tani të flasim për të, për le të ndalemi tek ajo se ka patur shumë reagime. Nuk e di si ka ndikuar kjo tek ju, tek familja juaj. Nuk është hera e parë që ka reagime, sepse unë e falenderoj Koishia Show, Zotris Adriun i cili më ka ftuar në emision, sepse këto bumet mediatike nuk bohen për të mirë të një aktiviste 30 e disa vjeçare që kam dhënë mundin, jam aqë sa ka mund me bo, nuk do ati përmend këtu, po bumet mediatike bohen vetëm për të më degraduar autoritetin tim. Si që kanë bërë atërë dhe më kanë dërguar në burg, edhe si që bëjnë edhe sot. Me gjithatë, atërë ka patur një deklarat gogjatë të rëndë, por kësaj do t'i kthehemi... Për atërë është deklaruar, unë e falenderoj organet e drejtësisë që e kanë qitë në shesh të vërtetën, mirë po autoriteti im është abuzuar shumë. Prandaj, po kthehemi tek tema, pasi e për atë na keni ftuar. Po, absolutisht, si pjesë fillestarëse, pastaj mund t'i referohemi. Nëse nuk gaboj që ta orientoj pak debatin, keni deklaruar.